Të zonja kusari i Lila, shoh, dy janë çështjet të. Me atë sa ka ndonë deri tash, gjithmonë ta potencoj. Ka efekt direkt të qytetari. Ta shumë thash, ndodhë mu, sari shkajnë katun, denizet herë më nalë të rrima, dhe ta shumë shkajnë menja të dejona. Pra, një katun drenicës atje, i nalë të rrima denizet herë, e janë investu 700 milion euro në rjetëzim të kekut, e janë bo shtylla elektrike, sa që ta mërmenja nuk i gjenë asë kënë hiqë, edhe të nalë të rrima. Pra, lindë me njëherë dyshimi, mos po politizuat gjithdo sektor. Shumë është i drejtë, gjithë më shumë dyshimi. Unë përsëri nuk duat mësaj që dhe ju hëna ka edhe këtë efekt. Po ideja që jetë efekt të shtetorit, dhe për verzionin e ju, cilin dyshim, po e marë si të mirë qenë se dyshimi duhet me qenë pjesë e punës, dyshimi e nëzit njëri me mëri dhe ma tjepër. Po ju s'po ma lejoni me dyshu në vërtetsine këtune që publikohen. Që këto është dalimi. Mu me mveqë të ashtë garantën që janë vërteta pa njo. Ju më me shmoni burimin, ku shimë zorri, problemi. Zotri Albinot Maloku u shprek me përqindje të madhe, të lartë, i bindur se janë vërteta dhe e quajti në tokë. Unë nuk e kam atë guzim, për në tuk e kam atë guzim, sepse profesioni më obligon me qenë më ndërgjët shumë e përgjeshëm në atë që dhe. Jo, ta shumë lijet flasë. Në në tuk po, qëndroj para paksoj. Për arsye se të veprosh, të kontrollosh çdo individ në Republikën e Kosovës, ku ke mundësi për ta bërë, kjo është e tepër. Zoti Borku i thanë, nuk është kontroll, është miqësi, është dhe është logjike në pozicionin e saj që ka krijuar me njerëz të vetvendosur. Zoti Borku, më pak lutem, unë e thashë në pyetjes. Për rikujtim, zotni Pozhari. Thash që janë këto dy çështje që kanë ndodhur, prekun dy sektor, integritetin individual qytetar Republikës së Kosovës me komunikimin, me përqasjen, me mënyrën e kontrollit edhe të kallëzimi se çka me bo një zyrtar i nalt i një institucionit në kuadrë të Republikës Kosovës. Kjo me kapel si duket? Asgjë simpatike që kom marakun me pas gjona simpatike, asgjë simpatike është e nëntakshme, kje parasysh tja imponosh edhe veshje njëri u cimarë. Se më repushme në të imponu diçka se sociale janë ti, po që ka i të folë. Këtë përqasje të... Jo, më repo, që ka mundet me të imponu diçka që ti se le janë me të njërzve, të integritet, po kjo sështë... është e pa tolerushme, kje parasysh... Analize u qëtë. Dejana Mihajli, është shtylla edhe e largimit të njërzve nga partia me pytjet që kanë qenë jashtëzakonisht të ndjeshme, pra dhe personale. Ke parasysh dhe personale kanë qenë ato. Mas mund është me folë me cka si vendosin. Këtë e pasë për vendosin e vendosin në studio dhe së shtetë të në në moment. Se po interferon. Po lejese mund të fletë... Jo, mund të fletë dhe këtë i vendosin në mërbu. Të ashtë të nisimi interferuan, mu i shetim dhe përvëndoni me në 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 në